kushën për nivelin e kundërshtarit në cilin ndeshën? Atëherë siç e kanë thënë më përpara, na kena ditë veshëqinë e kësaj ndeshje. Kena ditë kundërshtarin shumë fort që kena përball. Gjithsesi, në kuptimin të dozuar. Por në momentet e fundit një vajzë na doli me Covid, ne prishi disiplinën. Ishte pak e vështirë të të zëvendësoj ai pozicion, u do të më ndrua 2-3 lojtare, 2-3 pozicione, na vuni pak në vështirësi. Siç e thash, kundërshtari e dishim se është i fortë, u mundu me bëj lojën tonë, psum dy gola, ndoshta të evitushëm, sidomos se goli i dytë ishte edhe faul, por ata e dinë më mirë arbitrimi. Gjithsesi, u mundu me pjesën e dytë të riparoj diçka dhe besoj se ja dolën pjesën e dytë. Megjithëse siç e thash, kundërshtari është shumë i fortë dhe u pranohet edhe ky rezultat. Atëherë mos harrojmë se Vllaznia para turnit par janë dëmtuar dy lojtarët kryesorë që janë ekipit Vllaznisë dhe ekipit kombëtar. Edhe dje doli një vajzë me Covid, janë tre mungese dhe me tre mungese do shosh lush kundër Juventusit normalisht që është shumë i vështirë për çdo ekip, vetëm për Vllaznin. Në shqiptimi do mundohen atë riparojmë diçka, ç'a mundën e më riparu për një javë, nuk do shkojmë dorëzum. Do të bëjmë lojën tonë edhe atje, gjithsesi t'i jemi në fushë lojës. Faleminderit për jush.